Edhe një moment historik i shtuar sot Kosovës, kur ushtarët e saj u nisën për mision paqëruajtës në Kosovë, në botë. Kuvajti pritet të jep adresa e parë për ushtarët e FSK-s, të cilët bashkë me ushtrinë e Amerikës do të bashkëpunojnë në ruajtjen e paqes në vende të ndryshme të botës. Në kazermën Adem Jashari është mbajtur ceremonia e nisjes së kontingjentit të parë të FSK-s në mision e paqëruajtës jashtë vendit. Këtë arritje e ka vlerësuar historike ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani, ministri në detyrë i mbrojtjes Anton Quni e komandanti i FSK-s Rahman Rama. Të buzëqeshur e në humor u pan ushtarët e FSK-s të martën. Ata ishin mbledhur në kazermën Adem Jashari për një arsye të veçantë. Në një ceremoni zyrtare, u shënua nisja ushtarëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës në misionin e parë paqëruajtës jashtë vendit. Duke ditur se do të nisën në një mision krenarie, por edhe të rrezikshëm, ceremonia filloi me një lutje së pari në Shqip. O Zot, dihmona të bëjmë ushtrinë e Kosovës të ditur dhe të guxueshme. Mësona që aty ku shkel këmbë ushtarit ton të jetë vend i sigurt dhe i qetë. Lutje u bën edhe në anglisht, por këtë radhë nga një zyrtar i gardës së Ajovas. Do not be afraid. Mos u friksoni, paqja e Zotit do të jetë me ju dhe familjet e juaja. Amin. Pas lutjes, erdhi momenti që ushtarët e FSK-s ta marrin zyrtarisht aprovimin e komandantit për dislokim në Kuvajt. Nisje në ushtarëve të Kosovës në mision paqëruajtës, ushtruesja detyrës së presidentes Vjosa Osmani, e cilësoi si moment historik. Nga një vend që dikur importuam trupa paqëruajtëse, sot po transformohemi gradualisht në një vend që po eksporton trupa paqëruajtëse. Ky kontingjent që po e dërgojmë në shtetin e Kuvajtit është i vogël në numër, por i madh në përmbajtje dhe në mesazh. Ministri në detyrë i mbrojtjes, Anton Quni, tha se për këtë ditë është punuar gjatë. Keni arritur të merrni besimin e partnerëve tanë strategjik, se jeni të denjë për të realizuar detyrat me besnikrin tonë tradicionale, me mirënjohjen dhe respektin për mikun, me nderin, integritetin dhe shërbimin vetmohues ndaj vlerave të humanizmit, lirisë dhe paqes. E komandanti FSK-s Rahman Rama tha se ushtria e Kosovës po bëhet garantues i paqes në botë. Kjo forcë përveç që është e gatshme të përmbush misionin e vet në mbrojtje të Republikës Kosovës, tani po bëhet edhe kontribuese e sigurisë në botë. Ushtarëve të Kosovës me video mesazh i u drejtua Gjenerali Gardës së Ajovas, me të cilët ushtarët e FSK-s do të jenë bashkë në këtë mision. Benjamin Korel tha se Kosova e SBA synojnë paqe dhe stabilitet në botë. Gjithë ceremonia u përmbyll me pikë artistike e realizuar nga orkestra e FSK-s.